Turqia tha të martën se një sistem mbrojtës raketor Patriot po vendoset në qendër të vendit, një ditë pasi NATO interceptoi një raketë të dytë balistike të lëshuar nga Irani në hapësirën ajrore turke. Po merren masat e nevojshme për sigurinë e kufive dhe hapësirës tonë ajrore dhe po zhvillohen konsultime me NATO-n dhe aleatët tanë. Përveç masave që kemi marrë në nivel kombëtar, NATO ka forcuar masat e saj të mbrojtjes ajrore dhe raketore, thuhet në një deklaratë të Ministrisë së Mbrojtjes, shkruajnë mediat e huaja. Brenda këtij qëllimi, një sistem Patriot i caktuar për të mbështetur mbrojtjen e hapësirës sonë ajrore po vendoset në Malatya. E vendosur në Turqinë qendrore, Malatya njihet si vendodhja e bazës ajrore Kurechik, një strukturë kyçe e drejtuar nga trupat amerikane, e cila strehon një sistem radari paralajmërues të hershëm të NATO-s që mund zbulojë lëshimet e raketave iraniane. Edhe pse Ankaraja ka mohuar kategorikisht se të dhënat e radarit janë përdorur ndonjëherë për të ndihmuar Izraelin, prania e tij e ka tronditur Teheranin. Vendosja e raketave erdhi një ditë pasi NATO rrëzoi një raketë të dytë nga Irani, duke bërë që Washingtoni të mbyllte konsulatën e saj në qytetin jugor të Adanas dhe t'u bënte thirrje të gjithë qytetarëve amerikan të largoheshin nga Turqia juglindore. Përveç Kurechik, trupat amerikane janë të stacionuara edhe në bazën ajrore Incirlik, një tjetër strukturë kyçe e NATO-s, vetëm 10 kilometra, 6 milje jashtë Adanas. Kurechik shtriok rreth 350 kilometra mëtej në verilindje, që nga fillimi i luftës SBA-Izrael kundër Iranit, Teherani ka nisur sulme në të gjithë lindjen e mesme, dhe përveç 2 rasteve gjatë 5 ditëve, Turqia duket se është kursyer. Pasi raketa e parë balistike urrëzua në hapësirën ajrore turke më 4 mars, NATO tha se kishte forcuar qëndrimin e saj të mbrojtjes nga raketat balistike në të gjithë aleancën, por nuk dha asnjë detaj për arsye sigurie operacionale. Bazat Incirlik dhe Kurechik janë një çështje thellësisht e ndjeshme për Turqinë, me policinë që arrestoi 3 gazetar për shkelje të sigurisë kombëtare për pamjet filmuara pranë Incirlikut vetëm disa orë pasi filluan sulmet e Iranit. Kurechik shtrihet rreth 350 kilometra mëtej në verilindje, që nga fillimi i luftës SBA-Izrael kundër Iranit, Teherani ka nisur sulme në të gjithë lindjen e mesme, dhe përveç 2 rasteve gjatë 5 ditëve, Turqia duket se është kursyer. Pasi raketa e parë balistike urrëzua në hapësirën ajrore turke më 4 mars, NATO tha se kishte forcuar qëndrimin e saj të mbrojtjes nga raketat balistike në të gjithë aleancën, por nuk dha asnjë detaj për arsye sigurie operacionale.